Biden rrëzohet gjatë ngjitjes së shkallëve në avion, dyshimet mbi shëndetin e presidentit. Presidenti Joe Biden u pengua disa herë pasi ra në gjunjë, ndërsa po ngjitej në shkallët e Air Force One, në një seri incidentesh të cilat ngren shqetësime mbi shëndetin e tij. Biden, 78 vjeç, po hipte në avion pak para mesditës së premtes për një fluturim në Atlanta ku dhe u pengua. Ai u kap në parmak pas humbjes së kontrollit, qëndroi dhe vazhdoi të ecte, por humbi kontrollin për herë të dytë dhe më pas edhe një të tretë. Në rastin e tretë ai ra në gjunjë. Presidenti u ngrit përsëri pasaj u ngjit në shkallë para se të bënte për shëndetjen e rastit dhe mëtej u fut në avion për të nisur udhëtimin. Zëvendës sekretari i shtypit i shtëpisë së bardhë, Karin Jean Pierre, u tha gazetarëve se presidenti ishte 100% mirë dhe po përgatitej për udhëtimin e tij në Atlanta. Rrëzimi i presidentit nuk u raportua menjëherë nga gazetarët që ishin në Air Force One. Vonesa në raportimin dhe pasqyrimin e saj bëri që republikanët përfshirë Donald Trump, të thoshin se ishte një shembull tjetër se si mediat kryesore japin Biden një tjetër trajtim, sigurisht më dashamirës pasi u dalluan për kritikat e ashpra ndaj ish presidentit Trump për 4 vjet. Por rrëzimi i fundit pas një varg incidentesh kren shqetësime mbi shëndetin e presidentit. Disa muaj më parë presidenti rëshqiti në shtëpi dhe dëmtoi një rën këmbë. Në fillim të kësaj jave, Biden gjithashtu përfshi në disa akuza me presidentin rus Vladimir Putin. Ky i fundit i uronte Biden të ishte sa më mirë, me shëndet.